Zonja dhe zotrin, përshëndetje. Kemi dalë jashtë studios së Sport Magazine për të folur për basketbolin. Do të zhvillojmë një intervistë me Endrit Hysenagollin, basketbollist i më i ri i Tiranës. Rikthehet në shtëpi pas një mungese relativisht të gjatë, ka luajtur në disa skuadra të tjera duke fituar, por vendosi të vinë në shtëpi. Do flasim për sezonin e ri, për basketbolin, por edhe ekipin kombëtar. Endrit, përshëndetje. Përshëndetje. Endrit, çfarë ka ndryshuar nga koha kur ju ishit pjesë e Tiranës? Në këtë sezon duket sikur ka shumë dëshirë dhe shumë ambicie. Që në momentin që Tirana më kontaktoi ishte një vendim shumë i thjeshtë për mua sepse ishte dëshira ime e plot që të rikthehesha te Tirana dhe të bashkohesha me shokët e ekipit dhe të çem Tirana aty ku i takon, se siç dihet ka disa vite që Tirana po vërtitet rreth vendit 4, vendit 5, por objektivi këtë vit është dalim kampion. Tani vjen tek Tirana dhe gjen Karajin kryet ekipit, dikur shok skuadre, keni fituar shumë trofe me të, shumë emocione, batuta. Tani si është marrëdhënia, është në një rol tjetër? Po, është e vërtet, kam pasur me vite me radhë shok skuadre, jemi shpallur disa herë kampion me Tiranën. Tani është në një rol ndryshe, kam trajner, shpresoj ta përsërisim përsëri këtë sukses si dikur që shpalleshim kampion si lojtar, po tani shpresoj të dalim kampion ai si trajner dhe unë si lojtar dhe besoj se do jetë një gjë akoma më e bukur. Në basketbol po vjen një gjeneratë e re trajnerësh, të cilët sjellin një frymë të re dhe europiane. Çfarë impakti do të ketë kjo tek basketbolli? Po, është vërtet në këto sezonet e fundit disa trajnerë të ri janë vënë në lojë dhe dua të them që është një gjë e mirë sepse e kanë ndryshuar disi basketbollin dhe besoj se do të në vazhdim e tutje do të qenë basketbolin aty ku i takon. Kampionati fillon në tetor. Si është gjendja e skuadrës? Gjendja e skuadrës është e mirë, jemi momentalisht jemi në fazë përgatitore, po stërvitemi dy herë në ditë. Mëngjes po bëjmë përgatitje fizike dhe mbasdite po punojmë me topin. Besoj se për dy javë që është data e fillimit të kampionatit do të jemi gati dhe do të shkojmë drejt objektivave që kemi dhe besoj se do bëjmë kampionat shumë të mirë. Do të jetë disi e vështirë sepse siç dihet kampionati këto vitet e fundit është në ngritje. Shumë lojtarë tuaj po afrohen. Dhe besoj Tirana do ta ketë disi të vështirë sepse siç dihet Teuta, Vllaznia kanë në përbërje të tyre lojtarë të mirë, por gjithashtu Tirana ka arritur të krijojë një ekip mjaft të mirë këtë vit. Dhe shpresojmë dhe mendimin e Zotit që të shkojmë atje ku e kemi objektivin ton rreth drejt titullit kampion. Basketbolli ka humbur shkëlqimin e dikurshëm. Si mund t'i kthejmë të rinj ta përqafojnë këtë sport, por edhe vetë basketbollin të jetë nivelet më të larta? Po, siç dihet, gjëja kryesore është punoj me moshat. Besoj se kjo ka qenë një mangësi vitet e fundit, sepse e kanë lëm pak pas dore dhe mendoj që këto vitet në vijim, sikur është ngrit pak dhe sikur i kanë vënë më rëndësi moshave, dhe besoj duke ardhe dhe duke u ngrit basketbolli, por besoj se duhet dhe fusha, infrastruktura nuk është aq e mirë sa vendet jashtë, dhe shpresoj që me kalimin e kohës të krijohen dhe fusha të reja që të rritë kenë mundësi të ku të luajnë. Mendoj që palestrat në shkolla duhet të shfrytëzohen më shumë, janë në fund janë qendra komunitare për të rinj të cilët kanë mundësi të stërviten në basketbol, voleybol, sporte ndryshme. Mendoj që është plus sepse momentalisht fushat e shkollave po shfrytëzohen si për basketbol ashtu për voleybol, me sa di unë bashkia e ka lënë dorë të lirë shumë ekipeve që stërvitjet e tyre të zhvillojnë në fushat e shkollave dhe mendoj që kjo është një gjë e mirë për zhvillimin e sportit, sidomos basketbollit dhe voleybollit. Shpesh sezonet e fundit po shohim që shumë skuadra në fazën kulminante të kampionatit përforcohen me basketbollistë tuaj. Por duke parë shpenzimet për ta, çfarë efekti jep kjo tek basketbolli, ke niveli, ke rritja, ke cilësia? E shikon pozitive afrimin e tyre apo thjesht për të fituar një kampionat dhe gjithçka përfundon këtu? Po dua të them që ka lloj-lloj lojtarë, domethënë nga Amerika që po vinë me shumicë. Ka pas dhe lojtarë të mirë që kanë ngritur nivelin e kampionatit shqiptar, që kanë qenë lojtarë cilësor, po duhet të them ka pas dhe lojtarë që kanë qenë me të njëjtin nivel, po me lojtarë shqiptar, mos dhe më poshtë. Por mendimin tim personal, unë duhet të them që duhet të ketë një ligj, siç
mos largohemi më shumë, po siç është në Kosovë, që një ligj që t'i favorizoj lojtarët shqiptarë, që dhe ato të kenë një përkraje dhe mos të demoralizohen kur vjen një huaj, tënë që unë s'mundem të luaj më tani. Dhe mendoj që kjo do të jetë një gjë shumë e mirë nëse do zhvillohet një ligj për basketbollin dhe për sportistët shqiptarë. Trendi i fundit në Shqipëri është që drejtuesit, presidentët e klubeve preferojnë shumë trajnerët huaj. Çfarë sjell kjo për sportistët shqiptarë? Duket sikur ju minimizohen minutat. Këto vitet e fundit po vinë dhe trajnerët të huaj shumë, dhe trajnerët të huaj nuk duan din për akademinë ose për zhvillimin e lojtarëve të ri, dhe ato duan fitore direkt. Dhe opsioni më i sigurt dhe më i shpejtë është të sjellin lojtar nga jashtë. Por e thash dhe më përpara që duhet të ketë një rregull, siç është në Kosovë, kur favorizoj lojtarët vendas, që të jetë paktën siç është në Kosovë, që luajnë tre huaj në fushë dhe dy shqiptar, dhe kjo e ndihmon dhe i inkurajon lojtarët që të kenë më shumë mundësi. Endrit, sa të rëndësishme janë financat në sportin e basketbollit? Sa ndikojnë për të rritur cilësinë, nivelin, për ta bërë më të mirë basketbollin? Po, normal, financat janë shumë të rëndësishme, sidomos për sportistët, sepse siç dihet, sa të rinjt, sa shkojnë në moshën 18-19 vjeçare, shumica vendosin ta lënë sportin ose basketbollin, sepse siç dihet, nuk të ardhurat nuk janë të mjaftueshme me këto rroga që janë këtu në Shqipëri për sportistat. Por mendoj që me ligjin e ri që po flitet, që do bëhet ligji për sponsorizimit, kjo mendoj që do t'i ndihmoj sa më shumë këto sportistë që të shkojnë drejt objektivave që kanë, drejt sportit, dhe jo ta lënë në mes rrugës, si më thonë. Sezonin e fundit isha pjesë e ekipit të Voga Basket, një ekip privat i cili erdhi me ambicie të mëdha, fitoi titullin kampion. Sezonin e ri nuk do të ketë pjesë e kampionatit. Vjen keq? Po më vjen keq sepse Goga Basket ka qenë një nga ekipet më të forta në vend këto vitet e fundit dhe i ptetonin basketbollit shqiptar sepse siç dihet, sjell të lojtar të huaj shumë dhe lojtar shqiptar dhe cilësor, por çuditërisht ato vendosën që ta mbyllin ekipin. Nuk e di akoma, domethënë nuk e di kush ishte problemi që e mbyllën, por mendoj që do t'i mungoj kampionatit shqiptar, sepse siç dihet ishte një kockë fort për kampionatin shqiptar. Janë disa lojtarë që jeni miq, që e pas herë ngacmoni edhe në social media. Po, muaj i parë siç e thash ka qenë pak i vështirë, sepse kemi qenë fazën përgatitore, ku siç dihet ku kemi dy stërvitje në ditë dhe janë disi stërvitje të vështira. Sa i përket ngacmimeve me lojtarët, me shokët e ekipit, i kemi lënë pak këto kohë, sepse jemi përkushtuar në stërvitje, sepse përveç kampionatit, siç dihet, javën tjetër fillon dhe Kupa e Federatës, dhe kemi menduar që atje të paraqitemi sa më mirë dhe pse jo mos ta fitojmë. Çfarë ka ndryshuar në këtë periudhë tek Tirana? Shohim që edhe tek salla sportive Farioli po investohet, duhet si u bëjmë me fund me re. Po, është e vërtet, në sallën sportive Faria Oti është gjithçka ka filluar nga fillimi, nga zero. Do të ndrohet parketi, ku siç dihet kishte më shumë se 30 vjet që vazhdonin me atë parket lojtarët. Besoj se do të jetë një gjë shumë e mirë që lojtarët si të voleybollit, si të basketbollit shkojnë atje me kushte optimale, siç i ka gjithë bota, dhe mendoj që kjo do t'i ndihmojnë edhe në paraqitjet e tyre, dhe pse jo mos ngrinë nivelin sa më lart. Mirë, tani flasim pak për ekipin kombëtar. Në nëntor kemi një ndeshje të rëndësishme me Luksemburgun. Si është situata, atmosfera para këtij takimi? Aktualisht ndeshjen e parë kemi në nëntor kundra Luksemburgut. Siç dihet, kombëtarja këto vitet e fundit ka filluar të japi një frymë të re ekipit kombëtar, domethënë të fusi sa më shumë çuna të ri të jetë pjesë e saj. Besoj se shorti që na ka rënë kundra Luksemburgut dhe Rumanisë nuk është dhe aq i vështirë saç ka qenë vitet e fundit. Shpresoj që ndeshjen e parë që kemi në nëntor, që e kemi edhe në shtëpi kundra Luksemburgut, bëjmë një paraqitje dinjitoze. Pse jo dhe mos të fitojmë, sepse kemi të reguar që në ndeshjet e fundit, ndeshjet që kemi pas shtëpi, kemi arritur të fitojmë, si ndeshjen e fundit kundra Qiprës. Në ndeshjet e fundit me ekipin kombëtar kemi dhënë simptoma pozitive, por duke parë edhe cilësinë e kundërshtarit, mund kemi një prezantim dinjitos dhe pse jo të arrijmë fitoren me Luksemburgun? Po, siç e thash edhe më parë që kanë ra kundërshtar që edhe mund të kalojnë, po siç dihet, mos bëhemi realist, ato janë
nivel më i lartë se ne, por duke qenë se u rikthye sistemi që do ndeshemi në shtëpi dhe jashtë, sepse siç dihet ka qenë sistem tjetër tani me rregullat e Covidit. Shpresoj që ndeshjet në shtëpi do na ndihmojnë dhe pse jo mos i fitojmë gjithë ndeshjet që kemi në shtëpi. Kemi disa basketbollistë që luajnë jashtë vendit. Mendoj se kanë eksperiencën e duhur ta ndihmojnë ekipin kombëtar dhe bashkë me lojtarët që luajnë në kampionatin shqiptar të miksohen në një mënyrë shumë të mirë dhe pse jo t'i japin kombëtarës disa rezultate pozitive. Jemi duke jetuar në kohën Covid, sa e vështirë është për një sportist të stërvitet, të ushtrohet, të jetë protagonist? Mendoj që kjo ka qenë një disa hapa mbrapa për basketbollin shqiptar, se siç dihet e la një vit pushim. Kjo ndikoi si te lojtarët në formën sportive, si te financat. Mendoj se ka qenë një hap mbrapa shumë i madh për basketbollin shqiptar, domethënë gjithashtu edhe në botë ka qenë minus i madh, por në basketbollin shqiptar dihet që ndetem një vit pa luajtur dhe kjo ka qenë një hap mbrapa për gjithë sportistët, duhet të them. Sa penalizoi Covid-19 sportin e basketbollit? Që dim Shqipëri, siç është në Shqipëri, domethënë që nuk kishte asnjë rregull, as diçka, thjesht e mbyllën. U mjaftuan me një mbyllje një vjetore dhe ato që pësuan ishin lojtarët, ekipet dhe siç që folëm për ekipin e Goga Basket pak më parë, ajo ishte një nga shkaqet kryesore që këtë vit e mbylli dhe ekipin fare sepse financat dhe të gjitha se ndihmuan atë ekip që të vazhdonin më. Andrit, dua të pyes, sa e vështirë është të jesh një basketbollist profesionist në Shqipëri? Po, është e vështirë sepse siç e thash më parë, duhet të kesh gjitha kushtet optimale të jesh një basketbollist profesionist, duhet të kesh palestrën në dispozicion 2 herë në ditë, duhet të kesh gjithë suplementet e duhura siç e ka çdo sportist në përbot, duhet të kesh një fizioterapist që ta kesh të koka 24 orë, siç ndodh në përbot. Tu në Shqipëri fatkeqësisht nuk i kemi dhe mundohemi, si më thënë, sajohemi vetë dhe do të them që është më e vështirë se në vendet e tjera. Ligji i sponsorizimit i cili është tumultuar më të madhe, beson që do japi një ndikim, ketë një impakt të madhë? Shpresoj shumë që ligji i sponsorizimit japi një ndikim, një impakt dhe një shtys të madhe sportit shqiptar, se nuk është vetëm basketbolli ose lojrat me dorë, janë gjithë sportet përveç futbollit që kanë financat më të shëndetshme, sportet e tjera që janë dhe kampione olimpike që marrin pjesë dhe ato janë në një gjendje shumë të keqe dhe shpresoj që ky ligj të ndihmojë sa do pak dhe të jetë një shtys. Pjesë e Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar tashmë është bërë sekretar Gert Shima, një shoku juaj, kemi luajë në futboll basketboll dhe ekip kombëtar. Besoj që afrimi një sportisti tillë mund ketë ndikime pozitive në tërësi për sport. Po, mendoj që është një gjë shumë e mirë që një sportist afrohet dhe bëhet sekretar. Duhet të them që kjo gjë do të ndodhë gjithandej, domethënë si në çdo federatë, në çdo sport që tjetë një gjësa më e mirë që sportistët që kanë qenë sport, që kanë qenë afrë sportit, kontribuen dhe jashtë fushët është më. Në fund duaj mesaj për të gjithë të rinjë cilët po e shikojnë këtë intervist dhe kanë dëshirë, aspirojnë të bëhen basketbolist në të ardhmen. Mesajë e që të vazhdojnë ndër në tyre, mos të stepen nga gjithë gjë që i del për para dhe të vazhdojnë rrugën që kanë nisur dhe pse jo dhe ndrat që kanë.